Mos zbatimi i marrëveshjeve, krizat e shpeshta në terren dhe ulja e nivelit të përfaqësimit kanë bërë që Bashkimi Evropian të mendoj për një rol shtesë në dialogun Kosovë-Serbi për te i lehtësimit të procesit. Burime i konfirmuan ATV-s se BE-ja po konsideron të kaloj në një rol detyrues, referuar në lidhje së zbatimit me përparimin në procesin e integrimit evropian. Pasi konstatoi se dialogu ka degraduar, ish ambasadori në Bruxelles Bernard Nikaj tha se BE-ja e ka te i kaluar rolin e lehtësuesit me propozimin në formën merre ose lere të marrëveshjes bazë si dhe me hartimin e draft statutit të asociacionit. Mos zbatimi i kësaj marrëveshje dhe degradimi i raporteve në mes palëve edhe në teren, po edhe në situata në teren në Kosovë dhe çështjet të cilat ngriten gjithkohën, me do mos e shtyn BE-n që ta rimendoj strategjinë e vet të udhëheqjes dialog. Krahas konstatimit se ka kohë që BE-s i është sosur durimi nga temat që prodhuan kriza, fitim Mulloli nga Polkon në kontekst të rolit shtesë përmendi kushtëzimet dhe ashpërsimin e ndëshkimeve. Ka nisë një iniciativë që kjo marrëveshje futet në kapitullin 35, që do të bëhet obliguese për zbatim si pjesë të procesit të antarësimit. Pra, në qëse kjo nuk zbatohet, atëherë ngec edhe antarësimi në Bashkimin Evropian. Qa do thot kjo, politikisht do thot, nuk ka progres, ekonomikisht nuk japën funde, nuk ka mbështetje, e kështu me radhë. Qa më do të bëja tjetër me bojën masat ma ekstreme, mos me marrë ma masa, po me fillu me vëmu sankcione. Teksa tha se BE-ja me ndihmën e SBA-s ka mundësinë e fundit që para zgjedhjeve të adaptojë një strategji të re. Nikaj përmendi mungesën e konsensusit në Union. Ka shtete në kuadër të Bashkimit Evropian, të cilët janë duke penguar edhe përfshirjen e obligimeve të dialogut në kapitullin 35, posaçërisht për Serbinë. Prandaj, fakti që pyetja a duhet të rimendohet dialogu e ka një përgjigje të thjeshtë, po, sepse ky dialog kështu është klinikisht i vdekur dhe nëse nuk rimendohet, rrezikon që të acaroj situatën në mes Kosovës dhe Serbisë dhe potencialisht të çojë edhe drejt një konflikt. Përkundër ftesës në adresë dhe nivel politik, në takimin e fundit në Bruxelles, Kosova u përfaqësua në nivel krejt teknik me guvernatorin e BÇK-s. Krahas ritheksimit të shqetësimeve lidhur me situatën me dinarin, SBA-ja përsëriti thirrjen për zgjidhje përmes dialogut.